Java pare që shorit është të rënë në dispozicion të pushimeve aktive për skuadrën Kuqe Blu. Më njëherë sa po kanë bërë të tyren, kupën e Shqipërisë thuaj se gjithë kontingenti vaznis ka filluar pushimet, ku pjesa më e madhe e tyre gjendën jashtë Shqipërisë. Megjithatë, paralelisht me pushimet në kampin Kuqe Blu edhe punohet. Fjala është për mërkatën e cila në fakt për momentin është gjëja më kryesore dhe rëndësishme për drejtuesit Kuqe Blu. Fitimi i Kupës së Shqipërisë dhe konfirmimi për të luajtur në turin e dytë të UEFA Europa Conference League, ndeshjet e cilit do të luhen në muajin korrik, kanë vënë drejtuesit përpara përgjegjësisë për të zyrtarizuar sa më shpejt skuadrën e re të sezonit të ardhshëm. Dhe një gjë e tillë nuk do të jetë shumë e lehtë as më tepër kur dihet se një pjesë e mirë e titullarëve që prej datës 1 gjyqësor u ka skaduar kontrata me vllaznin. Ajo që dihet tashmë dhe që është krejtë e sigurt ka të bëjë me largimin e Ardit Krymit, me sushori ka fluturuar drejt Bielorusisë dhe me gjitha gjasat para drekën se mërkurës do të frimos edhe zyrtarisht kontratën me ekipin e ri, por për pos Krymit me kontratat të përfunduar janë edhe kapiteni Gurishta, portieri Zogovic, mbrojtësit Hakaj dhe Mevlana Dili, mesushor Jonuzi dhe sulmuesit Da Silva dhe Leridon Latifi, si dhe ndonjë futbolist tjetër, duke përfshirë këtu edhe drejtorin sportiv Matko Djarmati. Nga sa bëhet e ditur, me një pjesë të mirë të këtyre emrave drejtuesit kanë arritur të kenë biseda të afërta duke i ofruar rinovimin e kontratave dhe vazhdimsinë e bashkëpunimit me Kuqe Blu, ndonse në drejtim të tyre ka patur oferta edhe nga skuadrat e tjera, por java ardhshme pritet të ketë vendime zyrtare. Por përveç rinovimeve, lëvizje konkrete ka patur edhe për afrimin e emrave të rinë në merkato. Edhe në këtë aspekt emrat nuk kanë munguar që çarkullojnë në opinionin sportiv, ku më së shumti janë futbollistë që janë lënë të lirë nga Kuksi dhe Partizani, por që përvehohen nga drejtuesit Kuqe Blu.